mbrëma për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ këtu në News24 në shoqërinë time të kolegut Edvin Peçi. Mirë mbrëma Edvin. Mirë mbrëma Senada, mirë mbrëma shikues të nderuar, së bashku me kolegen Senada Jao do të njohim fillimisht me zhvillimet kryesorë. Ka ndëruar jetë në Tiranë në moshën 84 vjeçare, piktori dhe arkitekti i njohur Max Velo. Ai njihet si një ndër intelektualët kontrovers që ka vuajtur dënimin në burgun e Spaqit në komunizëm, ndërsa është vlerësuar si një ndër 175 arkitektët më të mirë në botë. Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut shpalli sot një zëri si të papranueshme 12 çështje të ngjashme pronash kundër Shqipërisë, duke pranuar kështu skemën e re të kompensimit të ish-pronarëve në Shqipëri si një mjet ligjor efektiv. Ekonomia shqiptare pritet të vuajë shumë nga plagët që la Covid-19. Në një raport për Shqipërinë, Banka Botërore paralajmëron se vendet e punës do të shkatërrohen dhe shumë biznese do të mbyllen. Banka Botërore i bën thirrje qeverisë të garantojë bankat që ato të japin kredi për pagat e punonjësve të biznesit. Shoqatat e bizneseve në Shqipëri shprehin shqetësimin e madh që bankat nuk po lëvrojnë kredit me garanci sovrane për pagat e punonjësve. Biznesi kërkon qeverisë të rishikojë marrëveshjen me bankat sepse punonjësit kanë 2 muaj pa pagë. Tragjedia e rëndë ndodhi sot në fshatin Dyshnik të Beratit, ku 3 antar të një familje, një 77 vjeçar me 2 nipërit e tij, u mbytën në pusin ku kishin hyrë për ta pastruar. Kamerat e sigurisë të një biznesi ndërtimi pranë vendit ku qëllua mbi makinën e prokurorit Arjan Doj kanë fiksuar makinën që largoi Redian Rajën pas krimit. Makina ishte marrë me qira 10 ditë para ngjarjes. 10 raste të reja me Covid-19 janë konfirmuar në 24 orët e fundit në Shqipëri, ndër 38 të shtruarit në spitale, vetëm 7 janë në terapi intensive. Presidenti amerikan ka quajtur pandeminë e koronavirusit sulmin më të madh që i është bërë Amerikës, më i fortë se sa bombardimet në Pearl Harbor apo sulmet e 11 shtatorit, dhe për këtë fajson Kinën. 400.000 pajisje mjekësore si maska, veshje dhe dorezat blera në Turqi nga Britania e Madhe kanë rezultuar të papërdorshme. Pajisjet rezultuan se nuk përmbushnin standardet dhe mund të rrezikonin jetën e mjekëve. Mirë tani më gjerësisht. Ndahet nga jeta në moshën 84 vjeçare piktori, arkitekti, studiuesi dhe shkrimtari i njohur Max Velo. Ai vuante prej disa muajsh nga një sëmundje e rëndë e cila i mori dhe jetën. Velo ka vuajtur dënimin në burgje gjatë regjimit komunist dhe një pjesë e krijimtarisë së tij i është dedikuar dimensionit të lirisë në diktaturë. Ai u dënua 10 vite burg dhe këto vite i ka vuajtur në burgun e Spaqit me të tjerë intelektual të kohës. Max Velo ka lindur në Paris më 31 gusht të vitit 1935. Pas lindjes së tij, familja Velo u kthye përsëri në Shqipëri në qytetin e Korçës, ku Maxi ka kaluar edhe fëmijën e tij. Pasi mbaron gjimnazin, ai vazhdon studimet pranë Institutit Politeknik në degën e inxhinierisë së ndërtimit. Më pas specializohet për arkitekturë edhe në vitin 1960 merr pjesë në projektimin e parë që u bën në Tiranë. Ka punuar më tej pranë byros së projektimit të Tiranës, pastaj vitet 78-79 përkojnë edhe me periudhën më të vështirë të jetës së tij, pasi gjatë kësaj kohe ai arrestohet dhe dënohet me burg. Max Velo është autori një sër botimesh si Kokqethja, Palltoja e burgut, Thesi burgut, Paralele për arkitekturën, Ko antishenj, Betonizimi i demokracisë, Hetimi dhe Spaqi, po ashtu Jeta ime në figura, Klubi, Karavasta, Përkthyesi, Jetë paralele. Si artist, ai krijon në disa gjini të artit, piktur, proz, poezi, publicistik, sikundër është i angazhuar në çështje të aktualitetit shqiptar. Do të kemi tani një bisedë me zonjën Suzana Varvarica, e cila ka kuruar, pra ka qenë kuratore e ekspozitës të fundit hapur nga i ndjeri Max Velo në galerinë kombëtare për të ndarë disa momente, pra dhe kujtime nga puna e Max Velos. Zonja Varvarica, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje. Do doja një opinion tuajnë fillimisht për këtë ndarje tragjike, duhet thënë, nga jeta e Max Velos, një njeri i mendimit lirë, një skulptor, një artist, por edhe një publicist i shquar. Çfarë kujtimesh ndani ju edhe nga bashkëpunimi i fundit me të si kuratore e ekspozitës? Atëherë fillimisht më lejoni që të shpreh keqardhjen, sepse
natyrisht duke qenë të gjithë të mbyllur në situash në arsye të Covid-19, e mora vesh sot lajmin dhe them drejtën me erdhi shumë keq, edhe pse jemi komshi, na ndajnë po themi as 200 metra larg shtëpisë së njëri tjetrit. Më e shpreh këtë keqardhje sepse natyrisht e kam njohur Maksin po themi mbas viteve 90, jo se nuk e kam njohur para viteve 90, por jeta e tij ka qenë shumë e vështirë para atyre viteve dhe të them të drejtën, ajo ka qenë një shtëpi e bukur, një shtëpi me 3 kate, me tulla të kuqe, por natyrisht që në atë shtëpi nuk hynte dhe nuk dilte as kërkush, sepse tashmë ashtu siç e përmendët edhe ju, Max Velo kishte mbi supe të gjithë persekutimin e mundshëm që i është bërë një artisti të para viteve 90. Por ajo që është shumë e rëndësishme është sepse Max Velo mbas viteve 90, pra mbas si thua një liri të plot që ai fitoi, por do ta thosha një liri e plot e tij në thojza, sepse natyrisht një artist i cili ka jetuar në burg dhe i është shprehur si thua marrëdhënia me artin, marrëdhënia me vetveten, marrëdhënia me artin ndërkombëtar, marrëdhënia me sistemin, me miqt, me gjithçka, do thosha që edhe mbas viteve 90 Maxi jetoi një liri në thojza. Në ç'kuptim? Në kuptimin e artit viziv, pra të pikturës, të skulpturës, së grafikës, së vijave që ai hidhte, pra të teorisë së shenjave që ai mbronte shumë fuqishëm, arriti ta hapte këtë ekspozitë vetjake shumë vonë, pra në 2015. Dhe kjo nuk është një shenjë e mirë, do thosha unë, domethënë nga 1990 deri në 2015 janë plot vite që Maxi nuk është se nuk punoi, por unë mendoj që Maxi ka ikur me disa pishmane, sepse do thosha që sistemi i artit figurativ ose viziv në Shqipëri nuk është se gjithmonë e mirëpriste artin e tij. Dhe kjo ndodh sepse Maxi ishte shumë kritik, por natyrisht ishte edhe shumë artist, ishte shumë arkitekt do të thosha dhe shumë artist. Gjithsesi, njoja me disa, pra nga ne, me Maxin dhe bisedat që janë bërë me të vazhdimisht, tregojnë se ai ishte një njeri shumë impulsiv, ishte një njeri shumë aktiv, po kështu ishte dhe artist. Pra, ai nuk reshte së punuari çdo ditë, dhe prandaj janë të gjitha ato libra me tituj që ju përmendët në kronikën tuaj, janë një sëri punime që unë nuk e di se si do t'ju shkoj puna atyre punimeve. Unë mendoj që shteti shqiptar në këtë moment duhet vendosi, si thua ato kthetrat e mira, siç bëjnë gjithë shtetet e tjera në botë, ku një artist i cili, unë e di që jeton motra e tij, por ku një artist i mirë me emër duhet ja marrë nën mbrojtje veprat e artit, do të them që duhet të kujdeset shteti shqiptar përmes Galerisë Kombëtare të Arteve, përmes Ministrisë Kulturës, që vepra e tij të mos shkojë dëm në atë shtëpi ku është atje. Domethënë ta bllokojë shtëpinë, siç ndodh kudo në botë. Mund të jap një shembull, kur vdiq Lindelia u bllokua nga policia menjëherë shtëpia dhe studio e tij në Itali. Edhe mendoj që dhe kjo gjë duhet bëhet me Maxin, që vepra e tij të ruhet. Por me që jemi te personaliteti i tij, jam te kjo që Maxi preku gjithçka që kishte të bënte me artet pamore. Pra jo vetëm me arkitekturën, ku shenjat e tij janë të qarta, ku po themi arkitektura e tij e viteve 60-65 studiohet në disa fakultete arkitektonike sot në Europë. Pra ai pallati atje që ngeli në rrugën, po themi afër vilës së Petrelasve, është një nga ndërtesat më domethënëse të krijtarisë së Max Velos, po dhe domethënëse për arkitekturën shqiptare të asaj kohe. Ndërsa në artet pamore, me ekspozitën e 2015-s, Maxi arriti të thoshte, mbasi ekspozita u hap, që qëllimin që i vura vetes, unë e realizova dhe lash një shenjë. Pra, e shifte ekspozitën e vitit 2015 në Galerinë Kombëtare të Arteve, që në këtë rast dua të falenderoj edhe ish drejtorin e kësaj galerie të asaj kohe, Artan Shabanin, i cili sapo ja propozuam emrin e Maxit për të bërë këtë ekspozita, ai menjëherë tha do të bëhet ekspozita, sepse Maxi kishte kohë që dëshironte ta bënte një ekspozitë në Galerinë Kombëtare të Arteve. Dhe natyrisht ajo ekspozitë pasqyroi pothuajse
gati gjithë krijimtarinë e Max Velos në pikturë, në grafik, sidomos në vizatimet abstrakte të kohës së fundit që i realizoi me teknikën lavi dhe ai e kishte ëndër ta realizonte këtë lloj teknike dhe t'ia pasuronte si thua studentëve të arteve pamore ose natyrisht edhe të gjithë artistëve. Zonja Varvarica, a ishte arti i tij që në një farë mënyrë u bë shkak për ta futur në burg? Natyrisht që ka qenë jo vetëm arti i tij, por dhe mundësia e tij asaj kohe ka qenë e ndryshme dhe jo vetëm me Maxit, ishte një grup artistësh, tashmë në emrat e tyre i dim, siç është dhe Ali Oseku dhe të tjerë, të cilët përfunduan edhe Edison Gjergo, pra janë këta të tre nga artet pamore, të cilët në vitet 70 përfunduan në burg si rezultat i mundësive të ndryshme për të realizuar një vepër arti brenda konfigurës, po themi të figurës, ata nuk u larguan, por natyrisht krijuan një figurë disi të ndryshme nga realizmi socialist. Dhe natyrisht Max Velo, Edison Gjergo dhe Ali Oseku dhe Max Velon me që kemi në këtë rast, ishte kundërshtar i realizmit socialist. Nuk pranonte, si thua, mundësitë e formimit dhe të ekzekutimit interpretativ që bënte realizmi socialist përmes arteve të bukura të pikturës, skulpturës, grafikës. Dhe natyrisht është një element shumë i fuqishëm, por unë nuk do të anashkaloja dhe mundësim, pra idenë, pra idet edhe figura e krijuar asa kohe, natyrisht e gjykuan Max Velon dhe mënyra e të jetuarit. Zonja Varvarica, edhe një pyetje të fundit. Ju si studiuese arti, si mendoni cilat janë gjurmët që lë Max Velo në artin pamor shqiptar? Atëherë duhet thënë që Max Velo nuk është figurë horizontale në artin pamor shqiptar. Është një figurë me zigzake, me ngritje dhe me ulje. Dhe duke pas një jetë të tillë, sepse artisti nuk le vetëm gjurmë figurative, por me jetën e tij ai le gjurmë shumë të thella. Dhe natyrisht Max Velon në artin shqiptar duhet ta shohim me jetën që ai bëri. Nuk mund të themi thjesht ta shohim që erdhi dhe solli artin modern. Jo, duhet mendojmë diçka më thellë. Përse Maxi duhet të jetë gjurmë në artin shqiptar. Natyrisht duhet të jetë për të gjithë këto rezultante që kemi ne sot. Pra të jetës së tij, të përpjekjeve të tij për të lënë diçka ndryshe në artin shqiptar. Dhe natyrisht Max Velo është artist modern. Këtë duhet ta theksojmë dhe duhet të thonë që në vargun e gjatë të zhvillimit të historisë së artit shqiptar, Max Velo do lërë gjurmë dhe do të bëj pjesë në grupin e artistëve modern. Ne jemi të vënuar në artin modern, sepse natyrisht arti modern në botë zhvillohet në vite të tjera, pra në një kohë shumë më përpara, por 40 vite të realizmit socialist janë, si thua, një peshë e rëndë dhe janë një, po themi, një gjykim për të gjithë artistët. Dhe natyrisht Max Velo është një nga ata që do të jetë te ky grup, pra te grupi i artistëve modern shqiptar, dhe madje do të jetë një nga baballarët e modernizmit shqiptar. Unë kështu do ta konceptoja Max Velon dhe do dëshiroja që dhe historia e artit ta konsideronte të tillë. Krijimtarinë edhe, po themi, gjithë përpjekjet që bëri ai si njeri. Ju kuptoj. Ju faleminderit zonja Varvarica për këtë bisedë përmes Skype-it në këto kohë të vështira dhe për mendimet dhe vlerësimet tuaja për Max Velo. Faleminderit ju. Mirë, pas kësaj bisede ne rikthehemi edicionit informativ. Presidenti Lajmeve shpreh mesazh ngushëllimi për ndarjen nga jeta të piktorit dhe arkitektit Max Velo. Meta shkrua në Facebook se ikja e Velos lë pas një boshllëk të pazëvendësueshëm në shoqërinë shqiptare. Ngushëllime të afërmve, bashkëpunëtorëve, miqve, dashamirësve të shumt. Max Velo dhe zërit i kritik do t'i mungojë në veçantë mbrojtjes së interesit publik në këtë periudhë të brisht institucionale dhe demokratike. Kreu i Kuvendit Gramoz Zoruçi tha se Max Velo ishte një pasionant i lirisë, mbrojtës i së vërtetës dhe luftëtar i së drejtës. Maxi zhvilloi shumë betejë në jetë dhe të gjitha i fitoi me artin, erudicionin, pasionin, qëndresën dhe stoicizmin e tij, ndërsa kryeministri Rama në postimin e tij shoqëruar me foton e Velos ka shkruar çfarë trishtimi, lam të mirë Max edhe kryebashkiaku i Tiranës, po ashtu Erion Veliaj tha se kryeqyteti humbi një artist brillant që la pas vepra ikonike, ndërsa ceremonia mortore do të organizohet nga Bashkia e Tiranës. Do të vjojmë tani me të tjera informacione. Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut shpalli sot një zëri si të papranueshme 12 çështje të ngjashme pronash kundër Shqipërisë, duke e pranuar kështu skemën e re të kompensimit të ish pronarëve në Shqipëri si një mjet ligjor efektiv.
Gjykata Europiane për të drejtat e njeriut konfirmon skemën e re të qeverisë për kompensimin e ish-pronarëve në Shqipëri si një mjet ligjor efektiv. Gjykata e Strasburgut shpalli një zëri si të papranueshme çështjen Beshiri kundër Shqipërisë dhe 11 çështje të tjera të ngjashme pronash, duke pranuar kështu skemën e re të kompensimit të ish-pronarëve në Shqipëri, të miratuar në kuvent në vitin 2015. Gjykata nuk e pranoi argumentin se ligji për trajtimin e pronës sillte një shkelje të parimit të sigurisë juridike për sa i përket të drejtës së kompensimit. Por gjykata shtoi një kusht kyç, duke çmuar se në disa raste vlerësimi i pronave mund të rezultonte në nivele shumë më të ulta të kompensimit në krahasim me legjislacionin e mëparshëm. Për të shmangur një barë ekstreme mbi këtë kategori të ish-pronarëve, kompensimi sipas skemës së re duhet të jetë jo më pak se 10% e vlerës së pronës që ish-pronarët do të përfitonin nëse vlerësimi financiar do të llogaritej mbi bazën e zërit kadastral aktual të pronës së shpronësuar. Të 12 kërkuesit e proceseve gjyqësore zotrojnë vendime përfundimtare administrative, të cilat njohin të drejtën e kompensimit në vend të kthimit të pronave që ishin konfiskuar ose shtetëzuar nga regjimi komunist. Ish-pronarët kërkues pretenduan se kompensimi që pritej të përfitonin do të ishte shumë i vogël në krahasim me atë që mund të merrnin sipas legjislacionit të mëparshëm. Me ligjin e ri, kompensimi do të bazohet në zërin kadastral që kishte prona në kohën e shpronësimit dhe jo në zërin aktual kadastral të pronës. Ligji për trajtimin e pronës u miratua nga parlamenti me votat e maxhorancës në vitin 2015. Sipas skemës, çmimi me të cilin do të vlerësohet kompensimi i një prone do të jetë ai i përcaktuar me vendim të qeverisë, i njohur si harta e vlerës së pronës, e cila është miratuar në korrik të 2014-s. Ligji u miratua në kontekstin e detyrimeve që rrjedhin për shtetin shqiptar nga vendimi pilot i gjykatës së Strasburgut mbi çështjen Manushaçe Puto dhe të tjerë kundër Shqipërisë. Ky vendim i marrë më 17 dhjetor 2012 i detyronte autoritetet shqiptare të krijonin një mekanizëm të zbatueshëm për kthimin dhe kompensimin e pronave, ndryshe gjykata kërcënonte se do të pranonte kërkesat e ish-pronarëve në tërësi, duke i ngarkuar shtetit shqiptar një faturë prej qindra milionë eurosh, që mund të sillte efektivisht falimentimin e shtetit. Vendimi i gjykatës europiane për pranimin e skemës së re të kompensimit u përshëndet nga kreu i grupit socialist, Tauland Balla, që e konsideron një konfirmim shtërues dhe përfundimtar. Sipas tij, legjislacioni i miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë mbi çështjen e kompensimit të pronave është tërësisht në respekt të parimeve të drejtave të njeriut. Ekonomia shqiptare pritet vuaj shenja të përhershme nga kriza që po shkakton Covid-19. Në një raport për Shqipërinë, Banka Botërore konsideron si shqetësim kryesor shkatrimin e vendeve të punës dhe vështirësinë që hasin bizneset për shlyerjen e pagave. Sipas Bankës Botërore, është e nevojshme që qeveria të garantojë një fond të kredisë bankare për siguruar kreditimin e bizneseve që duhet të plotësojnë listën e pagave. Banka Botërore vlerëson se kriza që po shkakton Covid-19 do të lërë shenja afatgjata në ekonominë shqiptare. Në raportin e Bankës Botërore, shqetësim kryesor konsiderohet shkatrimi i vendeve të punës dhe vështirësia që do të hasin bizneset për shlyerjen e pagave mujore, që do të shkaktojë humbje të punonjësve të kualifikuar, pamundësia ekonomike dhe varfëria që pritet të jetë 40% gjatë 2020-s do të vërë në stres të fortë shumë shqiptar. Shumë familje do të hasin vështirësi financiare pasi vendet e punës do të shkatrohen. Disa individ që përfitojnë të ardhura do detyrohen të qëndrojnë në shtëpi dhe të kujdesen për antarët e familjes. Do qëndrojnë në karantinë apo do trajtohen për sëmundjen e tyre. Për më tepër, kriza do detyrojë biznese në thelb të kyçen, do prish marrëdhëniet e zinxhirit të prodhimit, apo do të lënë të largohen punonjës që kanë krijuar eksperiencë mbi punën. Shoku mund të lërë shenja të përhershme në ekonomi. Banka Botërore konsideron se sektori bankar hyri në këtë krizë me kapital të fortë dhe amortizator likuiditeti, por i druhen vështirësive nëse kredi do të paguhen sipas planit dhe ardhmja e biznesit të tyre mund të ndikohet në mënyrë të theksuar. Në këtë fazë, sipas Bankës Botërore, është e nevojshme që qeveria të garantojë një fond të kredisë për të siguruar kreditimin e bizneseve që duhet të plotësojnë listën e pagave. Një paketë mbështetëse e fortë është e nevojshme për të mbështetur ekonominë në zbutje të krizës. Masat kyçe përfshin një fond garancie që mundson huadhënie për bizneset për të shlyer pagat, si dhe rritja e një transferte sociale. Politika monetare po lehtësohet duke ofruar likuiditet pa limit për sektorin bankar dhe ulja e mëtejshme e normës politikës do të mbështesë më tej ekonominë.
Impakti negativ në ekonominë shqiptare sipas Bankës Botërore ndihet edhe më shumë, po të kemi parasysh që Covid-19 vjen vetëm pak muaj pas tërmetit shkatërrues të 26 nëntorit të vitit të shkuar, i cili shkaktoi dëme të mëdha. Këto dy problematika pritet që të ndikojnë në mënyrë dramatike ekonominë gjatë këtij viti. Rënja eksporteve dhe pasiguria për turizmin cilësohen po ashtu si elemente që mbështesin parashikimin pesimist. Shoqatat e bizneseve në Shqipëri shprehin shqetësimin e madh që bankat nuk po lëvrojnë kredit me garanci sovrane për pagat e punonjësve. Biznesi i kërkon qeverisë të rishikojë marrëveshjen me bankat sepse punonjësit kanë 2 muaj pa paga. Në të kundërt, sipërmarrësit do të detyrohen të shkurtojnë vendet e punës. Fondi i garancisë sovrane prej 11 miliard lekësh i vënë në dispozicion nga qeveria për t'u ardhur në ndihmë bizneseve në periudhën e pandemisë. Nuk po gjen zbatim konkret për shumicën e bizneseve. Bankat nuk po i lëvrojnë kredit që bizneset kërkojnë për të paguar punëtorët. Kreu i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë Nikolin Njaka thosë se shumë bizneseve ju është refuzuar kredia. Kohë që në marrëveshjen që qeveria ka nënshkruar me bankat, del shteti garant dhe nuk ka nevojë për kolateral. Pjesa dorëzanisë nuk është e parashikuar tek marrëveshja e qeverisë. Pra qeveria ka hyrë garant që kjo është një garanci sovrane që në rastin final, kur kemi dështim të likuidimit të kredisë, garancia sovrane hyn fuqi dhe banka është e sigurt nga pjesa e mbulimit financiar. Dhe të çdo artific tjetër, duke mos legjitimuar këtë, do të thotë që banka ka artifica të cilat në mënyrë të qëllimshme po zvarrit sipërmarrjen për ta detyruar që të marrë kredi tregtare, se me 2.85% është kredi tregtare, nuk është kredi pagash. Kemi pasur ankesa të cilat edhe nuk janë marrë parasysh fare kërkesa për kreditim. Në këto momente të vështira, ja ka thotë se qeveria duhet të ndihmojë biznesin për t'u ringritur. Ne kemi kërkuar dhe vazhdojmë ta kërkojmë që ne duhet të ulim dhe të kemi një dialog permanent me qeverinë, me ekspertet, në mënyrë që të shohim kush janë skenaret për të normalizuar dhe për të pamundësuar kolapsin e ekonomisë dhe sipërmarrjes private. Nga garancia sovrane për pagat e punonjësve deri më tani kanë përfituar 70 subjekte, ndërsa 400 aplikime të tjera janë ende në pritje. Ines Muçostepa, kryetaria e Unionit të Dhomave të Tregtisë, thotë se nga bankat po nxjerrin pengesa burokratike, duke mos vënë në zbatim premtimin e qeverisë, pasi sipas saj kanë frikë të rrezikojnë. Sigurisht ky është një mekanizëm i mirë që ofron likuiditet, por me sa po shohim nuk rezulton të jetë një mekanizëm i mjaftueshëm me ato që po ofron realisht. Nga informacionet që kemi të burokratik nga ana e bankave kanë qëndruar dhe vazhdojnë të ekzistojnë. Një prej sipërmarrësve të fasonerisë në vend që nuk po merr dot kredinë e premtuar është edhe Donika Mici. Ajo thotë se ka aplikuar për kredi, por i është refuzuar kërkesa, ndaj bën apel qeverisë që shteti të shpëtojë nga falimenti bizneset. Pasi nëse nuk marrin kredi do të ketë shkurtime të vendeve të punës. Kërkesën e kanë bërë me shkrim si Ministrisë të Financave, si bankave shumë përpara se sa dilte aplikimi. Doli aplikimi, aplikuan me gjithë dokumentacionin e duhur, i plottuan të gjitha. Sot më vjen një përgjigje që mua më duket shumë banale që nuk e përfiton. Qeveria duhet ulet me bankat dhe duhet të lirojë pak zinxhirin. Sepse shteti na ka në dorë për çdo gjë. Çdo gjë që ne duhet i paguajmë shtetit, në një formë ose në një tjetër, ne ja paguar dhe jemi të detyruar që ja paguar. Dhe këtë kredi sovrane ne do ta rikthejmë. Nëse nuk e marrim, ne jemi të detyruar që të shkurtojmë fuqinë punëtore në maksimum dhe të fillojmë me zero. Pamundësia për të marrë kredin ka lënë pa paga prej 2 muajsh punonjësit e shumë bizneseve. Agrobiznesi është i pambështetur me paketë ndihme të dedikuar dhe si i tillë rrezikon kolapsin. Këtë shqetësim dhe problematika të tjera përfaqësues të agrobiznesit ja kanë paraqitur kreut të opozitës gjatë takimit që zhvilluan për gjendjen ekonomike. Presidenti i Këshillit të Agrobiznesit shqiptar Agim Rapaj dhe drejtoresha ekzekutive Nisa Shena i paraqitën sot shqetësimet për situatën aktuale pasi prodhuesit nuk arrin të shesin prodhimet dhe po konkurrohen nga produktet e importit të cilat vijnë të subvencionuara në vendet e origjinës. Kryetari i opozitës Basha shpreh mbështetjen për kërkesat e drejta të fermerëve dhe sektorit të agrobiznesit dhe së bashku me ta ndan si prioritete barazimin e TVSH-s për të ndihmuar prodhimin vendas dhe fermerët që kanë pësuar goditje nga pandemia duke ndihmuar të gjithë zinxhirin e prodhimit agro-ushqimor të vendit.
përfshirjen e institucioneve të mikrokredis në skemën e garancive sovrane që qeveria shqiptare ofron për bankat e nivelit të dytë. Qeveria shqiptare nëpërmjet AZBR-s dhe institucioneve të tjera duhet të rrisë ndjeshëm financimin me grante për të gjithë fermerët shqiptarë të cilët kanë pësuar humbje nga situata e pandemisë së Covid-19. Përbashën shpejt për shkak të qeverisë, pandemia shëndetësore Covid-19 do të shndërrohet në pandeminë ekonomike. Duke folur për turizmin, një nga sektorët më të goditur nga pandemia e koronavirusit, Ministri i Turizmit Blendi Klosi tha në emisionin Real Story se në fillim të qershorit do të ulen në Shqipëri edhe charterat e parë me turistë të huaj. Përfaqësuesit e sektorit të turizmit kërkuan më shumë mbështetje dhe lehtësira nga qeveria. Ministri i Turizmit Blendi Klosi tha me optimizëm në Real Story në News24 se në fillim të qershorit, nëse gjithçka shkon mirë, do ulen në Shqipëri charterat e parë me turistë çek, polak, ukrainas dhe bielorus, të cilët dëshirojnë të pushojnë në Bregdetin ton. Ne kemi mundësi të presim charterat e parë në fund muajit, nga Çekia, nga Ukraina. Bielorusia është një vend që s'ka kufi, është gatshëm. Në rast se ne do të pranojmë, dhe në rast se ne pranojmë që në fund muajit, në datën 2-3 qershor, të kemi mundësi uljes charter të kontrolluara nga këto vende, gjitha këto kanë të bëjnë me si do shkoj pandemia dhe si do shkoj masat lehtësuese. Hotelet tjera, Prestige Resort, Fafa, Premium, janë një grup i madh hotelesh në zonën e bregut Durrësit, që në këtë periudhë do të ishim plot me pushues nga Kosova, nga Maqedonia. Me këto masa që marrim, ne duhet të krijojmë besim tek konsumatori. Klosi u shpreh se në Golem dhe Durrës janë bërë investime të mëdha dhe hotelet aty nuk kanë ndryshim nga ato në Europë. Ministri tha se do të bëhet një fushat promovuese ku do u kërkohet shqiptarëve të shijojnë bukuritë e vendit. Duhet i falemi këtyre vendeve të bukura që ka Shqipëria. Dhe duhet bëjmë një fushat proporcionale, ne po e përgatis, të kërkojmë një radhë parë shqiptarëve të shijojnë Shqipërinë. Unë e di që ne flasim këtu, unë përmend emra hotelesh, po sa pak shqiptar e din se çfarë mrekullie ka bregu i Durrësit sot. Golemi, sa miliona euro investime ka nga investitorët shqiptarë që kanë bërë një mrekulli, një industri të fortë atje. Pra çfarë ka Prestige Resort më pak se një resort që shkojnë shqiptarët në Turqi. Presidenti Business Albania, zoti Luan Bregasi, tha se turizmi meriton një paketë të tretë, ndihmë të veçantë nga qeveria. Sektori i turizmit është më i godituri dhe ndoshta meriton një paketë të veçantë që nuk ka lidhje për të krijuar në një privilegj të veçantë sektori i turizmit, por realisht sektori i turizmit, po dhe ekonomia e goditur nga Covid-19 kërkojnë masa më të forta nga ana e qeverisë shqiptare. Kredite e marra nga kompanitë, sidomos nga kompanitë e turizmit, duhet të krijohet mundësia edhe për një afat të ri shtyrie. Shtyrje të principalit, unë kam propozuar një vit shtyrjen e principalit. Perceptimi jonë është që të ardhët do të jenë jo më shumë se 50 deri në 60% krahasuar me vitin e kaluar. Dhe në rast se ne arrim këta tregues, unë mendoj që prap ne do të jemi optimist, sepse ky sektor u godit shumë në të gjithë botën, si shtat dhe ju shifrat janë marramëndse, domethënë janë shumë të frikshme. Kreu i shoqatës së hotelerisë dhe turizmit në vendin tonë, Zak Topuzi, tha se efektet ekonomike të koronavirusit në vendin tonë mund të zgjasin deri në 3 vjet. Topuzi theksoi se turizmi ka humbur gjatë kësaj periudhe 140 milion euro, ndërsa shtoi se në këtë sektor rrezikohen shumë vende pune. Ky është thjesht një vit mbijetese dhe ne jemi përgatitur për një luftë të gjatë. Në rast se nuk kihet vëmendje, mund të kalojë në kolaps dhe falimenti do të kapi dhe industri tjera të cilat janë të lidhura në mënyrë indirekte. Turizmi shqiptar si vjet pritet të përjetojë një sezon ndryshe nga vitet e kaluara, ku në masë të madhe pushuesit do të jenë shqiptar. Ata do të eksplorojnë dhe shijojnë bukuritë e vendit, duke shpenzuar në Shqipëri edhe paratë e tyre. Një ngjarje tragjike është regjistruar në fshatin Dyshnik të Beratit, ku 3 persona, familjar me njëri tjetrin, mbetën të vdekur. Një 75 vjeçar hyri në pus për ta pastruar atë dhe pasi mbeti aty kërkoi ndihmë, por ai dhe 2 nipërit që hynë për ta ndihmuar gjetën vdekjen pasi mbetën të asfiksuar nga gazi në pusin 8 metra të thellë. 3 shtëpi hapën dyert e mortit në fshatin Dyshnik të Beratit, pasi një fatkeqësi u mori jetën 3 familjarëve të tyre. Një 75 vjeçar dhe 2 nipërit e tij hynë në pusin e vaditjes për ta pastruar atë, por u nxorën të pajetëshe aty.
ishte 75 vjeçari Kamber Hoxha, i cili hyri i pari në pus, por mbeti brenda dhe kërkoi ndihmë. Thirrjeve ju përgjigjen dy niprit e të moshuarit, djali i vëllait Neim Hoxha, 46 vjeç, dhe ai i motrës Gentian Golashi, 45 vjeç, të cilët u futën në pus për të ndihmuar, por edhe ata nuk dolën më prej aty. Kamberi dhe dy niprit e tij u asfiksuan nga gazi dhe nuk mundën të dalin nga pusi 8 metra i thellë. Kamber Hoxha në përpjekje për të pastruar pusin ka ngecur brenda pusit dhe ka kërkuar ndihmën e familjarëve. Në ndihmë të tij kanë shkuar dy niprit, të cilët janë përpjekur ta nxjerrin xhaxhain e tyre nga pusi, por nuk kanë mundur dot dhe kanë ngecur edhe ata brenda. Ngjarja aksidentale ka tronditur gjithë fshatin dyshnik. Vetë Kamberi kishte rënë poshtë, vetë nipçe i parë për ta shpëtuar, bie dhe i brenda, vetë nipçe i tretë, bie dhe i tretë i brenda, sa pasoi morëm zjarfiksin ambulanca të erdhi një gjendje policia. Kjo ishte. Operacioni për nxjerrjen e 3 trupave nga thellësia ishte i vështirë dhe zgjati rreth 45 minuta. Fillimisht dolën të pajet 75 vjeçari Kamber Hoxha dhe djali i vëllait të tij Neim Hoxha, ndërkohë që djali i motrës Gentian Golashi u transportua në gjendje të rëndë drejt spitalit të Beratit ku humbi jetën. Pa kuptuar se ç'ndodh aty brenda, që është mungesë totale e oksigjenit, patën vështirësi ekipet e zjarfiksit të policisë për t'i nxjerrë nga pusi dhe për t'i respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për t'i çuar në spital dhe për t'i rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të tre arritën në spital në gjendje kishin humbur jetën. Kjo është e gjitha. Është një rast fatkeq. Banorët e fshatit dyshnik kanë vuajtur prej vitesh nga mungesa e ujit të pishëm dhe të gjithë pas viteve 90 kanë ndërtuar puse brenda oborreve të shtëpive. Vetëm 5 vitet e fundit ata furnizohen nga ujësiellsi i Bogovës, por për shkak të furnizimit me orare, ata përdorin puset për të vaditur tokat bujqësore. Një 44 vjeçar ka mbetur i plagosur në fshatin Kameras në Kruj nga disa persona ende të pa identifikuar, të cilët tentuan të kryenin vjedhje në banesën e tij. Personat e armatosur dhe të maskuar mëngjesin e kësaj të enjteje hynë në banesën e Arian Babasit dhe tentuan të grabisin bakti të imta në një stall të 44 vjeçarit, por kryefamiljari i pikasi grabicit dhe ka dalë nga shtëpia, por u qellua duke marrë plag në krah, fatmirësisht pa rrezik për jetën. Pas ngjarjes, policia arrestoi Ahmet Smaçin. Kamerat e sigurisë së një biznesi ndërtimi pranë vendit ku qëllua mbi makinën e prokurorit Arjan Doj kanë fiksuar makinën që largoi Redian Rajan pas krimit. Makina që drejtohej nga Ariol Halilaj ishte marrë me qira 10 ditë para ngjarjes. Makina me të cilën Ariol Halilaj largoi nga vendi i krimit ish dentistin e Burgut Redian Raja pas atentatit mafios ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doj ishte marrë me qira 10 ditë përpara ngjarjes. Bëhet fjalë për një automjet tip Hyundai ngjyrë gri që është fokusuar nga disa kamera sigurie para, gjatë dhe pas atentatit që u shënua tek mbikalimi i Shkozetit pas ditën e 1 nëntorit të vitit kaluar. Detajet u bën të ditura në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar gjatë seancës për caktimin e masës së sigurisë për Halilajn, i cili dyshohet si bashkëpunëtor në atentatin ku mbeti i vrarë Andi Maloku, ndërsa u plagos prokurorin Doj, si dhe miku i tij Aleksander Laho, i njohur si Rumi. Nga hetimet rezulton se ditën e ngjarjes 29 vjeçari nga Skrapari u takua me Redian Rajan, me të cilin kishte njohje të mëparshme. Takimi thuhet në dosje u zhvillua në Durrës dhe ata ranë dakord që Halilaj të udhëtonte pas tyre me automjetin e marrë me qera, me qëllim që t'i largonte pas krimit. Referuar pamjeve filmike të kamerave të sigurisë rezulton se Halilaj u nis vetëm 5 apo 6 minuta, pasi Raja dhe atentatori i dytë ende i pa identifikuar u vunë në ndjekje të makinës që drejtohej nga Andi Maloku. Në pamje shfaqet automjeti ngjyrë gri teksa eskorton makinën e atentatorëve, të cilët e braktisën në fshatin Shkafan. Halilaj e pret Rajen dhe atentatorin tjetër, vetëm pak metra larg vendit ku ata lanë makinën e krimit dhe më pas largohen të tre me shpejtësi në drejtim të Durrësit. Në momentin që ish dentisti i Burgut Redian Raja ngjitet në automjet mban veshur një kostum sportiv të zi si dhe kapele, ndërsa atentatori tjetër rezulton të jetë rreth të 40-tave dhe gjithashtu është i veshur me të zeza. Të gjitha detajet janë fiksuar nga kamera e një biznesi materialesh ndërtimi, pamjet e së cilës u përdorën si provë ndaj 29 vjeçarit. Ariol Halilaj u arrestua 3 ditë më parë dhe këtë të njëjtë doli përpara gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku u njoh me masën e sigurisë arrest me burg. Ai akuzohet për përkrahje të autorit të krimit e kryer në rrethana rënduese.
10 raste të reja me COVID-19 janë konfirmuar në 24 orët e fundit nga 275 teste të kryera në institucionin e shëndetit publik. Zonat më të prekura janë Tirana, Kruja, Shkodra dhe Kamza. Ndë rastet e konfirmuara është edhe një pacient që kryente radioterapi në shërbimin e neurokirurgjisë në QSOT. Numri të infektuarve me koronavirus në 24 orët e fundit ka shënuar një rënje të lehtë në krahasim me një ditë më parë. 10 persona kanë rezultuar pozitiv nga 275 teste të kryera në Institutin e Shëndetit Publik, duke çuar në 842 numrin total të prekurve në vendin tonë. Zonat më të prekura janë Tirana, Kruja, Shkodra dhe Kamza. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Krujë, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës. Që nga fillimi i epidemisë deri tani, në të gjithë vendin janë identifikuar 842 qytetar pozitiv. Ndë rastet e konfirmuara në 24 orët e fundit është edhe një pacient nga Fushkruja, që kryente radioterapin dhe terapi të tjera në shërbimin e neurokirurgjisë në QSOT. Për këtë arsye është kryer tamponi mjekëve dhe infermierëve të neurokirurgjisë dhe 4 pacientëve që ishin shtruar me personin e prekur. Ndërkohë, numri të shëruarve vijon të mbetet më i lartë në krahasim me rastet aktive me COVID-19. Nga 842 raste në total, aktualisht aktiv mbeten vetëm 206 raste, ndërsa numri të shëruarve ka arritur në 605. Aktualisht në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 38 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social edhe brenda rretheve familjare, duke shmangur vizita të të afërmit për çdo lloj arsye, për të ndaluar në këtë mënyrë transmetimin e COVID-19. Pas paraqitjes grafike të dhënave më të fundit për sa i përket situatës së pandemisë COVID-19, mbetemi të flasim për të. Komiteti Teknik i Ekspertëve raportoi me tone pozitive mbi situatën COVID-19. Kryeministri Edi Rama zbuloi kryetaren e komitetit pas kritikave të opozitës, ta kaq tha se po kërkohet një formulë për të hapur transportin publik. Në përgjigje të akuzave të Partisë Demokratike, kryeministri Rama ka zbuluar për publikun se kush e drejton Komitetin e Ekspertëve për përballimin e pandemisë. Doktoresh Mira, se jeni kryetare e komitetit, se na çmendën kush është kryetare e komitetit, kryetari e donin burr në fakt, po me gradë kemi edhe suksesin. Në mbledhjen online të Komitetit të Ekspertëve raportuan për situatën COVID-19. Mjekët Ritan Kalo, Andi Koraqi, Najada Çomo, drejtoresha i SHP-s Albana Fico, ekspertja Silva Bino, kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj, ministrja e Shëndetësisë Manastir Liu dhe kryetaria e Komitetit të Ekspertëve Mira Rakacolli.
situata duket që është mirë e kontrolluar. Treguesit që janë flasin që e kemi të kontrolluar dhe ne propozojmë që kjo strategji të vazhdojë. Dje kishim 3% pozitivitet, gjë e cila është një indikator të cilin ne duhet ta ruajmë. Aktualisht ne kemi 2 qytete ku kemi pak a shumë transmetim të virusit, që është Tirana dhe Kruja. Po monitorojmë me kujdes edhe raportin midis rasteve pozitive, qofshin këto të vetë izoluara ose ato spitalore, dhe numrit total të shëruarve që sot e kemi në nivelin e 71.85%, do të vijojmë në këto shifra, të cilat janë inkurajuese, por nuk ka vend për vetë kënaqësi. Gjëja pozitive është fakti që numri i cilëve ka rënë shumë. Në ditën e sotme jemi 2035. Se rezultatet e deri tanishme tregojnë për një organizim shumë të mirë të gjithë sistemit, por edhe të cilësisë së shërbimit ofruar. Shefi i qeverisë bëri me dije se pas 18 majit mbi 90% e bizneseve do të jenë hapur. Mes të tjerash, Rama pohoi se është i shqetësuar për faktin se njerëzit mund të mos respektojnë kushtet pas hapjes. Deri në datën 18 ne do jemi 90% të liruar. Njerëzit fillojnë të harrojnë nëse nuk respektojmë ato rregullat e thjeshta. Tani më një orë nga gjithë mund të bie bre një invazioni tjetër. Vala e dytë, si kundër e kam dëgjuar për jush, mbetet shqetësim është transporti publik me autobus apo me furgona. Shikojmë akoma të gjejmë një formulë. Kryeministri pyeti mjekët edhe për mundësinë nëse koronavirusi ishte përhapur në vendin ton para muajit mars, kur u konfirmuan edhe rastet e para, por mori përgjigje negative nga ekipi ekspertëve. Lëvizja Socialiste për Integrim kërkon heqjen e kufizimit të lëvizjes së qytetarëve deri në orën 17:30. Në një deklaratë për mediat, nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili tha se ky kufizim është shtetërrethim politik që s'ka të bëjë me përhapjen e pandemisë, por rënon ekonominë e vendit. Jam në këtë komunikim me ju për t'i kërkuar qartë dhe prerë qeverisë që të heqë në mënyrë të menjëhershme masën e kufizimit lëvizjes mbas orës 17:30. Kufizimi i lëvizjes dhe ndalimi i qytetarëve dhe gjithë bizneseve në orën 17:30 është thjesht dhe vetëm një shtetërrethim politik që nuk ka të bëjë fare as me kufizimin e pandemisë, as me ndalimin e përhapjes virusit dhe as me kufizimin e ndonjë rreziku tjetër shëndetësor. Heqja e kufizimit të orës 17:30 nuk ka asnjë bazë shkencore. Në pjesën më të dëndur të zhvillimit ditës lejon hapjen dhe heq kufizimet, dhe në pjesën ku dhe natyrshëm dëndësia e popullsisë, aktivitetit biznesit dhe aktiviteteve tjera jetësore bie, atëherë në atë moment vendos kufizimin. Kjo masë është një masë thjesht politike, e pa bazuar në asnjë lloj ekspertize, por me qëllimet larta dhe politike dhe me qëllimet të këqija karakterit ekonomik. Pasi është një masë e cila rënon të gjithë biznesin e vogël në tërësi, ndërkohë që siç e keni parë dhe siç kur keni filmime plot, nga mëngjesi deri më darkë, fadromat, eskavatorët, betonierat e oligarkëve kanë punuar e punojnë pa pushim. Kryeqyteti është rigjallëruar pas disa javësh karantine ku shumë qytetarë lëvizin rrugëve. Periudha e izolimit nga disa qytetarë u shfrytëzua për të kaluar më shumë kohë me familjarët e tyre, ndërsa për shumë të tjerë ishte shumë e vështirë. Pas pothuajse 2 muaj epidemie dhe masave kufizuese, kryeqyteti duket se është rigjallëruar. Qytetarët kanë vërshuar në rrugë, pushojnë në stolat të lulishteve, por ndryshe nga disa ditë më parë. Pjesa më e madhe e tyre nuk janë të pajisur me maska dhe doreza. Duket se frika nga virusi ka filluar të largohet dhe tani njerëzit reflektojnë për ditët e karantinës, këtë përvojë të paprovuar më parë. Ditët e karantinës për disa qytetarë kanë qenë të nevojshme për të kaluar më shumë kohë me familjarët e tyre. Kemi njohur më shumë njëri tjetrin, kemi gatuar më shumë dhe jemi rikthyer librit, kështu kanë deklaruar qytetarët për periudhën e tyre të izolimit, duke parë anën e saj pozitive në këto ditë pandemie. Kjo ka qenë një kohë shumë e përshtatshme në nëntë, për gjyshe, për gjitha, pranë familjes, pranë shtëpisë.
Dhe s'pa gjesh një kohë të lirë, domethënë që të rrish pranë shtëpisë. Domethënë dhe se kur dalim kënaqem me ambientin, jo makina shumë domethënë. U shplodhemi çik. Ndetëm brenda, kënaqem me televizor, kemi gatuar, fëmijët se unë jam gjyshe, i kemi mbajtur brenda, kanë bërë detyrat, shikojnë televizor, kemi lexuar. Në fakt fituam shumë gjëra sepse gratë tuaj në byrek vetë, jam duke mbaruar një libër që e kisha nisur, aty është një tip eseje gjatë, plus... Dhe kjo karantina të shërbeu për ta mbyllur. Po. Çdo të mira bashkë s'bën, thot populli. Karantina edhe po na njeh shumë me njëri tjetrin. Pas kaq viteve. Pas kaq viteve se njeriu të rjetën mund të njehet. Sa vite keni martesë? Mi 20. Duke qenë punë çdo ditë, s'kemi patur mundësi për të ndajtur me njëri tjetrin. Edhe e thënë me humor, po njohim më mirë njëri tjetrin tani që kemi qenë karantinë. Kam gatuar më shumë, unë jam besimtare krishter dhe kam kaluar dhe më shumë kohë me Zotin, edhe ka patur shumë gjëra të mira. Ne duhet mbajmë mend këtë karantinimin vetëm për ajrin e pasur që kemi patur. Jena gatuar më shumë, jena interesuar për plakin se kam më shumë. Edhe për veten time, po kam rujt edhe tjerët. Jena në moshë të madhe, jena me probleme. Ja, shive shkruj. Kemi shtu kilet, që dhe bëjmë. Kemi qenë me familjen një qik më shumë, se ne burrë si kur dalim një qik në për këto. Unë për fat jam mësues dhe pavarësisht nga kjo pandemia, unë librin s'kam si të ndaj, kjo është pjesë e jetës. Por izolimi për shkak të koronavirusit ka qenë një periudhë e vështirë për shumë të tjerë. Është një stres i madh, një ankth i madh për ne qytetarë. Unë jam për shembull moshë 3, jam pensionist. Tash unë kam shumë të vështirë të qëndroj në shtëpi. Unë më shumë kam qëndruar vetëm sepse ato pjesëtarët e familjes, çuni dhe nusja e çunit, kanë qenë punë jashtëzakonisht. Mos më kanë ndonjë herë, jam 70 e ca vjeç, një situatë të tillë. Shumë të vështira. Na ka lodhur se s'ka. Pandemia ishte e papritur edhe për mësuesit, të cilët u gjendën të papërgatitur përballë shkëputjes së procesit mësimor dhe vazhdimit të tij online, por shqetësimi është ndjerë edhe tek prindërit, të cilët nuk disponojnë smartphone dhe kjo ka penalizuar fëmijët, të cilët nuk kanë mundësi të ndjekin mësimet. Duhet të vinim truri në punë shumë shpejt, të gjenim mënyrën se si t'i ndihmonim nxënësit ta, dhe ja dolëm. Dhe është bërë një punë kolosale në fakt sepse mësimi vijon çdo ditë online, për kushtimi juaj ndaj qindra nxënës. Besoj dhe këtë muaj do mbyllet me sukses, besoj, sepse mësuesët janë totalisht në punë. Kështu që për mua më tepër është kjo se sa familja, se familja e ke detyrë ta mbrosh, ta kujdesësh, ndërsa fëmijët, nxënësit janë një obligim shumë më i madh. Thënë vërtetën, çunën e madhe kam pa mësime, nga që më prish telefoni dhe ngeli. Prej sa kohësh? U bo 3 javë. 3 javë që ato... Janë, nuk vazhdojnë. 3 javë kam. Kështu që s'kemi çfarë bë. Përse juve keni një mundësi që të merrni një telefon për të ndjekur atë? Nuk kam. Në këtë situatë që erdhi tash me çfarë ta marr? Pa punë në shtëpi, 2 muaj. Jemi pa punë burrë gru. Jemi. Edhe një ndihmë ekonomike që kisha ma hoqën, edhe ngemi ngel. Me shpresën se ditët e vështira nuk do të kthehen më, qytetarët përpiqen të rifillojnë jetën, e cila duket se në shumë kuptime nuk do të jetë më si më parë. Ndoqëm thirrjen e ezanit që shënoi edhe për ditën e sotme hapjen e iftarit për gjithë besimtarët muslimanë, të cilët ne vjojmë që t'ju urojmë një agjërim sa më të lehtë dhe të pranuar. Dhe të pranuar nga Zoti. Ne rikthehemi lajmeve. Baret dhe restorantet do të hapen nga data 18 maj duke ofruar shërbimin vetëm në ambiente të hapura. Pas rreth 2 muaj, qytetarët do të kenë mundësi të ulen në lokale për të pirë kafe ose për të konsumuar ushqime në restorante, por situata nuk do të jetë si më parë, pasi edhe ky sektor do t'i nënshtrohet rregullave strikte. Asnjë person me temperaturë 37.5 nuk duhet të lejohet të hyjë në subjekt. Sipas protokollit masave të publikuara në Albania, baret dhe restorantet duhet kenë në hyrje dezinfektues duarsh me sasi alkooli jo më pak se 60%. Gjatë hapjes së tyre
Baret dhe restorantet duhet të sigurojnë sapun, letër dhe dezinfektues, pastrim i rregullt i koshave të mbetjes dhe dezinfektim të gjithë ambientit kur hapet dhe kur mbyllet, pra 2 herë në ditë. Personeli i barit duhet të qëndrojë 1.5 metër larg nga klienti, ndërsa nuk lejohet kontakti fizik mes punonjësve apo mes palëve të tjera. Rekomandohet pagesa me kartë krediti dhe jo cash për të ruajtur distancimin fizik me klientët. Baret duhet të sigurojnë një korridor të dedikuar për klientët deri në nivelin e arkës dhe duhet të vendosin shenjat vizuale në dysheme, shirita me ngjyra ose shenja për të treguar klientëve respektimin e distancës fizike. Në lidhje me tavolinat, duhet respektuar distanca që pjesa e pasme një karrige në pjesën e pasme të një karrige tjetër të jetë të paktën 1 metër larg e përrjedhoj. Klientët ta shohin përballë njëri tjetrin dhe një distancë për të paktën 2 metrash. Subjektet do të lejohen të qëndrojnë të hapura nga ora 8 deri në orën 17:30. Shteti zgjat dorën futbollit më në fund pas një lufte të gjatë shkresash dhe prononcimesh. Ministria e Shëndetësisë ka vendosur të japë një përgjigje Federatës Shqiptare të Futbollit. Kreu i këtij dikasteri, Ogerta Manastirliu, në një prononcim për News24 ka theksuar se sikundër çdo fushë jetës, as futbolli nuk do të jetë i vetëm në luftën kundër koronavirusit. Manastirliu pohon se Ministria e Shëndetësisë është drejtuar në rrugë zyrtare FSHF-s për ngritjen e një grupi të përbashkët në ngritjen e protokolleve të sigurisë me synimin hapjen e aktiviteteve sportive, duke nisur fillimisht nga stërvitja e skuadrave. Në këtë kuadër do të vlerësonim bashkëpunimin tuaj për vimin e hartimit të protokolleve të posaçme nëpërmjet krijimit të një grupi të përbashkët pune. Jeni të lutur të dërgoni përfaqësinë tuaj për të finalizuar hartimin e këtyre protokolleve, lexohet ndër të tjera në dokumentin që Ministria e Shëndetësisë i ka nisur Federatës.